Adorën bej vajze e re muratin, Cindy befason me përgjigjen e saj. Cindy Loçi është shumë aktive në rjetet sociale. Në çdo moment gjen kohë që të bashkëbisedoj me ndjekësit e shumët. Së fundmi, ajo ka bërë një pyetje për fansat. Çfarë ju motivon edhe kur ndiheni shumë të demoralizuar? E teksa, shumë fansa u përgjigjen pyetjes që ngriti Cindy, kishte nga ato që bënin pyetje në lidhje me emisionin Përputhen. A je gati të luftosh me vajzën e re për Muratin? Ishte një pyetje që u drejtua konkurentës së Përputhen, e cila u përgjigj. S'kam pse luftoj me asnjë për askënd. Është Murati ai që do zgjedh se kush i pëlqen apo jo. Në qoftë se nuk e keni vënë re, unë nuk jam tipi që luftoj për dikë. Preferoj që personi tjetër të luftoj për mua. Madje, ndjekësit nuk e kanë lënë me kaq, pasi sërish një tjetër pyetje nëse vajza e re që hyri mbrëmjen e djeshme do ja rrëmbej Muratin. Nëse arrin ta rrëmbej, do të thotë që s'ka qenë kurrë imi, përgjigjet Cindy sërish. Ndërsa, një tjetër i sugjeron që të luftoj për Muratin, për aq kohë sa e la për Lokon. Ku e lashun për Lokon? Unë pikërisht nuk zgjodha të dilja me Lokon kur ajo largua, sepse ndjeja diçka për Muratin, tha Cindy.